janë ditët e fundit të punës për Fadil Sykajn, ose dhe si që njëtë ndryshë në Shkodër si Fadili Urgjensës. Si zakonisht e gjendë pranë Urgjensës në poliklinikën e shkodrës, Fadili nuk e preqë e dikush gjatë kësaj i fundiave të asurprezoja të, por qartazi duke në emocionet që ndjenë. Shumë fanesë për respektit të e gëzdo pensionin. Shumë, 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 shumë falimin e respektit. Ka shumë për të treguar të dhe rëfimin e ti thuaj se gjysëm shekullore njësë në moshën njëzët vjeqare, ku njëzë i punën në zonën e largët të dukagjinit. Dhe mu më duken si me kenë 45 dit. E filloha ty qesh edhe gëzushëm dhe i përmari ty qesh edhe shumë i gëzushëm. Po thuj se më duke si një anër, në moshën njëzët vjeqare, kështë e punësh me dukagjinit, ma të kusht ekonomike që kanë kënë dikur, ma të standartjetese që ka pas popullet, edhe si po më edhe i sëtë. Biseda me Fadilin dërpritet nga telefonata urgjensës komtare, e cila njufton se stafi duhet të shkoj në një rast të traumës. Traumë shpi, për të sekunda dullim, për të sekunda dullim. Të shmarim në nëmin e familjojt dhe i pashtit në banes me dhe njimin e parë. Kjo ishte urgjensa, gëdishmëria, që kam tërgu të është 45 vjetë. Vitin më të vështirë, rëfen atë të, të 90 të shtatës, ka punuar në kushtet të vështirë, dhe mesajji që je për informjere të rinë është të vlerësojnë kushtet të punës, të cilat nga vitin në vit janë përmjërësuar. Në momentet më shtirë, ka kënë vitin 97, pa të më supermen dhe më sartë më akur. Me kushtet që punu me na, nuk përbuz me asiloj punet, asiloj ambientit, asiloj venit dhe të mërojnë shkollën e i kërkojnë dhe kushte më të mjë se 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 qënë. Dhe i dishtë të thamë dhe këtë që në, mas të përbuzin venin e punës. Fadili ndërpret u dhe në përbashkët në punën e shtetë, por si që thota i, as njëherë nuk do të ndalet në ndimen që do t'ja për këdo që ka nëvojë prej 25 vitesh është pjesë e pandërprerur urgjencës, ndaj Fadili thotë se kush don që don të sfidojë veten në këtë profesion, duhet të nis nga shërbimi i urgjencës, i cili është përballja më vështirë mes të sëmurave dhe bluzave të bardha.